O bom! O bom be! Bom! O bom be! O bom! Qa keni more? O na kanë rreh! Kush more ju ka rreh? Lusi! E ti? Lusi! Të të pjo vjen more, shumë! Vjen burra, na kanë rreh. E ku ishit ju të? Po ata kenë ma shumë, që ata na kanë rreh. Sa kenë ata? Dy vetë! Dy vetë. E ju? Veç unë e kë! E që në ke. E ku i kishit durt aj qyqe? Ku i kishit durt? Po ata se që ma shumë dishim me rreh. Na nuk dishëm. Nuk dishit, a? Jo. Fari, fari, ka, fari, fari, ka, fari, ka! Kjo më thaj se edhe të një të Shuni tash! S'ko më që rrokë të! Gëmni këtë! Se që shtë që që keni nisë ju, ko mi rreh, kush quhet ma i pari? Duhet me ditë stila, qysh më mbrë, e qysh me sjell. Qërë në mue. Që të ju duhet me morë pozicionin, unë e këtu përpara. Edhe qysh t'ju ka dhënë, mani men që ta stila. Hajde. Shkojna, mas pari e marrën qëndrimin. Këtë. E kem parasysh që tushi mu me në orë pej knesit. Edhe na do të me konë gatshëm me njëherë. Up, pup. Këto knej, i me rëzu. Edhe tash. Këto e kena rëzu. Tash na vjen këtë knenaj, vllojtina. Na me njëherë do të me marrë pozicionin tjetër edhe. Rëpëp. Këto knenaj. Edhe ky shkoj. Tash, çka duhet me bo na? Duhet me pas parasysh se mund me na ardhë ni armik përballë. Edhe na duhet me konë të gatshëm. Këtina me njëherë, hop, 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 hop.